Sistemi gjyqësor kërkon një reformim tërësor, pasi drejtësia e vonuar është drejtësi e mohuar. Kështu deklaroi nga Shkodra ambasadori i OSBE-s në Shqipëri, Florian Rauning, ku prezantoi nismën e usaj dhe OSBE, drejtësi pa vonesa. Drejtësia e vonuar është drejtësi e mohuar. Se efikasiteti i procedimeve është shumë i rëndësishëm edhe për qytetarët shqiptar, arritën të ulin numrin mesatar të seancave gjyqësore në çështjet civile nga 14 në 4.6. Si dhe kohës gjatën mesatar të procedimeve penale nga 135 në 25 ditë. Më i drejt për drejt në deklaratë, ambasadori i ri austriak Sattler bëri të qartë se pa reformën në drejtësi, pas zbatimin e ligjit dhe pa një sistem të mirë drejtësie, antarësimi në familjen evropiane dështon. The European Union is not complete without Albania. Bashkimi Evropian nuk është i plot pa Shqipërinë dhe vendet e rajonit të Ballkanit. Përsa i përket reformës në drejtësi, ajo padyshim është bërë nëna e reformave për vendin tuaj dhe tashmë nuk është një sekret se kjo reformë do të luajë një rol të madh në procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE. Është koha të veproni sa më shpejt. Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani quajti reformën në drejtësi si nëna e reformave, ku nuk kurseu as shembujt konkret për gjykatën e Shkodrës. Kështu si kanë ardhur punët, si është katandis nevoja për të reformuar shtetin, pa tjetër që reforma drejtësi është e para, është nëna e reformës. Gjykata duhet të shërbëj shpejt. Ku ka vones, është e sigurt që ka korrupsion. Drejtësi pa vonesa do të thotë që një gjykatë më e besueshme. Dhe më vjen keq ta them, por në gjykatën e Shkodrës janë konstatuar raste ku raste të ngjashme që nuk janë trajtuar njësoj. Dhe sigurisht që besueshmëria bie. Bashkë me prezentimin e fazës së re të nismës drejtësi pa vonesa, u ndanë vlerësimet për 4 gjykata të veriut që kanë implementuar të parat projektin.